Surja e Zumer Mekase 75 vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut të gjithë më shirë shmit, më shirë plotit Ky liber është shpalur nga Allahu i plot fuqishëm dhe i gjithë dishëm Një mendë, ne të ta kemi zbritur ty librin me të vërtetën. Andaj adhuro vetëm Allahun me përkushtim të qiltër për të. Vetëm Allahut i takon adhurimi i vërtetë. Sa për ata që marrin mbrojtës të tjerë përveç veçti, duke thënë: Ne u lutemi atyre vetëm që të na afrojnë tek Allahu. Allahu me siguri që do t'i gjykojë për mospajtimet që kanë patur. Vërtet Allahu nuk e udhëzon atë që është gënjeshtar e mohues. Si kur të donte Allahu të merte një birë, a i do të zgjithte këtë përqente prej krijesave të veta, qoft i lartësuar a i nga kjo gjë. A i është Allahu, i vetmi dhe nga dhënjimtari. A i i ka kryuar qijet dhe tokën për të shpalur të vërtetën. A i e bën natën të kaloj në ditë dhe ditën në natë. A i e ka në nështruar dhe hënën Të gjitha lëvizin për një kohë të caktuar Vërtet, a i është i plot fuqishëm dhe falës i madh A i ju kryoj prej një njeriu të vetëm Pastaj prej ti kryoj shoqen e ti A i ka kryuar për ju 8 Aji, e bagdish A i ju kryo në barqe të nënave tuaja Faz pas faze në një erësir të trefisht Ky është Allahu, Zoti juaj A ti i përket i tërë pushteti Nuk ka zot tjetër të vërtet përveç ti Atëherë, si është e mundur që largoheni prej ti? Nëse ju e mohoni atë, Dijeni se Allahu është vërtet i pavarur prej jush. Me gjitha të, aji nuk është i knachur me mos njohjen e robërve të ti, por knachet me ju nëse e falenderoni. As një gjunahqar nuk do t'im bartë gjunahet e tjetrit. Pastaj do të ktheheni të zoti juaj, e a do t'ju njoftoj për atë që keni bërë, sepse a e di vërtet se shkeni në zemrat tuaja. Kur njeri unë e godet një e keqe, a i i lutet e zotit të vetë duke ju drejtuar me pendes. E kur ati i vjen një e mirë prej zotit, a i harron se për shfar ishte duke u lutur më parë dhe sajon zotat të tjerë të barabart me Allahun për t'i larguar të tjerët nga rruga e ti. Thuaj o Muhammed, kënaqu pak me mos besimin tëndë, ti me siguri do t'i esh nga banorët e zjarit a mund të krahësohet a i që falet natën duke bërë seqde dhe duke qëndruar në këmbë, e që ruhet për jetës tjetër dhe shpreson në mëshiren e zotit të ti me jo besimtarin? Thuaj, a janë të barabartë ata që din dhe ata që nuk din? Vete mendarët i pranojnë këshillat. Thuaj, o robër besimtar të Allahut friksoju një zoti tuaj. Ata që bëjnë mirë në këtë jetë, do të kënë të mira. Toka e Allahut është e gjerë. Vetëm ata që janë të durueshëm, do të shpërblehen pa mas. Thuaj, unë jam urdhëruar që ta adhuroj Allahun me përkushtim të sinqertë. Unë jam urdhëruar të jemi pari nga ata që i nënështrohen ati. Thuaj, unë i trembem vërtet dënimit të ditës së madhe, nëse nuk i bindem zotit tim. Thuaj, vetëm Allahun e adhuroj me besimin tim të plot e të sinqert, kurse ju adhuroni këtë doni në vend të ti. Thuaj, të humburit e vërtet janë ata që do të humbin veten dhe familjen e tyre në ditën e kiametit. Ja. Kjo është humbja e qartë. Ata do të mbulohen me shtresa zjarrin nga sipër dhe nga poshtë. Me këtë, Allahu i tremb robërit e vet. O robërit e mi, më kini frikë mua. Le të gëzohen ata që shmangen nga adhurimi i idhujve e kthehen nga Allahu. Pra, jepu lajmë të gëzueshme robërve të mi të cilët pasi i dëgjojnë fjalet që u thuhen, ndjekin atë që është më e mira prej tyre. Këta janë ata që Allahu i ka udhëzuar në rrugë të drejtë. Këta janë mendarët. Vall, a mund ta udhëzosh ti o Muhammed atë që meriton të dënohet dhe a mund ta shpëtosh atë që gjendet në zjarr? Ndërkaq, ata që i frikësohen Zotit, do të kenë dhoma të ngritur ambi njëra tjetërën, pra të cilave rjedhin lumenjë. Ky është premtimi i Allahut. Allahu nuk e shkel premtimin e vetë. A nuk e shesë se si Allahu e zbret ujnë nga qieli dhe e bën atë të, të buroj nga toka. Në përmjet ti, a i nëzirë bim të lojlojshme në gjyra shtë ndryshme, të cilat më pas thahen e zverdhen dhe pastaj a i i thërmonë. Në të vërtet, në të gjitha këto, ka këshila për ata që janë të menqur. A është një loj si a i që Allahu ja ka hapur kraherorin për të pranuar islamin duke qenë kështu në dritën e zotit të vetë, ashtu edhe a i që e ka zemrën të mbyllur ndaj besimit? Prandaj, mjera ata që e kanë zemrën të pandjeshme, kur përmendet Allahu. Njerës të til, janë në humbje të qartë. Allahu ka shpalur fjallën më të bukur, kuranin, në formën e një libri, pjesët e të cilit i njësojnë njëra tjetërës dhe përsëriten. Prej ti, u rënqethet lëkura atyre që i frikësohen zotit të tyre, e mëndej që të sohen lëkura dhe zemrat e tyre, kur përmendet Allahu. Ky liber është udhëzim i Allahut. Në përmjeti Allahu udhëzon këtë doj, ndërsa atë që Allahu e shpije në humbje, së mund të udhëzoj kush. A është njësoj, si a i që do të avuaj me fëtyrën e vetë dënimin e rëndë në ditën e kiametit, ashtu edhe a i që është i shpëtuar? Keqë bërësve do të thuhet, shioni atë që kene fituar. Edhe ata që ishin para tyre, i quajtën gënjeshtar të dërguarit, pra ndaj atyre u erdi dënimi pre nga nuk e prisnin. Allahu i poshtëroj ata që në këtë jetë, por dënimi i jetës tjetër do të jetë mëj madhë, veç si kur të dinin. Vërtet, ne u kemi siel njerëzve shembuj në këtë kuranë, për çdo gjë, për t'u avën veshin. Ne e kemi shpallur Kur'anin në gjuhën arabe dhe pa asnjë kundërthënie, me qëllim që ata ta ruajnë veten nga e keqja. Dëgjojeni këtë shembull që ka sjell Allahu. Jan dy njerëz Njëri ka shumë bashkëpronar që e kundërshtoj njëri tjetrin, ndërsa tjetri ka vetëm një pronar të cilit i përkushtohet. A janë të njëjt ata në krasim? Plavdruar qoft Allahu, por shumica e tyre nuk e din këtë. Sigurisht që ti o Muhammed do të vdesësh një dit, e sigurisht që edhe ata do të vdesin. Pastaj, në ditën e gjukimit, ju do të grindeni para Zotit tuaj. Kush është më i keq se ai që trillon gënjeshtra për Allahun dhe hedh poshtë të vërtetën, Kur'anin, kur ajo i vjen atij? A nuk është xhehenemi streh për mohuesit? Ata që e shpallin të vërtetën dhe që i besojnë asaj, pikërisht ata janë të përkushtuarit që i friksohen Zotit. Ata do të kenë çfarë duan të Zoti i tyre. Ky është shpërblimi për punë mirët. Allahu do t'u afal atyre veprat më të këqia që kanë bërë dhe do t'i shpërblej si pas veprave më të mira që kanë bërë. A nuk i mjafton Allahu robit vetë? A ta të friksojnë ty o Muhammed me zotat të tjerë përveç ti? A të që Allahu e shpije në humbje, nuk mund t'a u dhëzoj kushë ndërsa atë që e udhëzon Allahu, as kush nuk mund ta shpjerë në humbje. A nuk është Allahu i plot fuqishëm dhe i zoti për tu hakmarë? Nëse ti o Muhammed, i pyet ata me kasit pagan, se kush i ka kryuar qiet dhe tokën, me siguri që do të të thonë. Allahu, thua ju, si me ndoni, nëse Allahu dëshiron të më shkaktojnë do një dëmë, a mund të largojnë atë idhuj që ju i adhuroni krahasti? Po nëse a i dëshiron të më mëshiroj, a mund të apengojnë ata mëshiren e ti? Thua ju, mua më mjafton Allahu. Te ka i le të mbështeten ata që kërkojnë mbështetje. Thua ju, o populli im, veproni proni si pas mënyrë suaj, edhe unë do të veproj si pas simes. Shumë shpejt, do të merë një vesh se kush do të marë një dënim poshtrues dhe ndëshkim të përherë shum. Ne, ta kemi zbritur ty librin me të vërtetën për të udhëzuar njerëzit. Kush shkon në rrug të drejt, a je ka për të mirën e vetë, ndërsa kush e humbë këtë rrug, a i humbë në dëm të vetë. Ti o Muhammed nuk je përgjegjës për ata. Allahu u amer shpirtrat atyre që u ka ardhur qasti i vdekjes dhe atyre që nuk kanë vdekur, por që janë në gjumë. Pastaj, a i ndal shpirtin e ati që i eshtë caktuar vdekja, ndërsa të tjerve u alë dhere në një kohë të caktuar. Me të vërtet, këto janë shenja për njerëzit që mendojnë a zgjedhin ata përveç Allahut, ndërmjetësues të tjerë që gjoja do t'i afrojnë pran Allahut? Thuaj, val, ai merni edhe pse nuk kanë asgjë në dorë dhe nuk kuptojnë? Thuaju, ndërmjetësimi është i gjithi në duart e Allahut. A ti i takon pushteti i qijeve dhe i tokës, e pastaj te ka do të ktheheni. Kur përmendet vetëm Allahu Zemrat e atyre që nuk besojnë në jetën tjetër Në veriten Ndërsa kur përmenden të tjerët Përveç Allahut Ata më njëherë gëzohen Thuaj O Zoti im Kriju e si qijeve dhe i tokës Njohës i së dukshmes E i të padukshmes Ti do të gjykosh me së të tu për kunder shtit që kanë pasur. Sikur keq bërë si të kishin që gjë që gjendet në tokë, dhe po kaq më tepër, të gjitha këto do t'i flionin për të shpëtuar prej dënimi të ashpër në ditën e kiametit. Atëherë, do të përbalen me atë që nuk e kanë logaritur, do t'u shfaqen atyre të këqia që kanë bërë, dhe do t'i kaploj ajo të cilën e përqeshnin kur njeriu ti bie ndonjë e keqe, ai na lutet neve. Por kur pas kësaj i ofrojmë një të mirë prej nesh, ai thot: "Kjo më është dhënë vetëm se kam ditur. Nuk është kështu. Kjo është vetëm një sprov, por shumica e tyre nuk e din." Kështu thoshin edhe ata që ishin para tyre, prandaj nuk patën dobi nga ajo që patën fituar. Prandaj ata i goditi dënimi i të këqijave që kishin punuar Por edhe keq bërësëve e këtyre Do të bjerë dënimi për të këqijat që kanë bërë E nuk do të mund t'i ikin ati A nuk e din ata se Allahu I ashton apo i apakson riskun kujt doj? Vërtet, në këtë Ka shenja për njerëzit që besojnë Thuaj, o robërit e mi që i keni bërë keq vetes me gjunahe, mos e humbis një shpresën në mëshirën e Allahut. Allahu, me siguri i falë të gjitha gjunahet. Vërtet, a është falësi i madhë dhe mëshirë ploti. Kthehuni të gëzoti juaj dhe në nështrojuni ati para se t'ju vi dënimi, sepse atëherë nuk do të mund t'ju ndimoj kushë ndiqni më të mirën e asaj që ju është shpallur nga Zoti juaj, para se t'ju vijë dënimi pa pritmas, pa e ndjer atë që të mos thot njeriu mirë për mua që nuk i kam kryer detyrimet ndaj Allahut, madje edhe jam tallur. Ose të thot, sikur Allahu të më kishte udhëzuar, do t'isha bërë njeri i devotshëm. Ose të thot kur ta shoh dënimin, Ah, si kur të ishte e mundur për të këthyër edhe njëherë e të bëhesha njeri i mirë. Allahu do të thotë, me të vërtet juve ju erdi shpalja ime, kurani, por nuk besuat dhe u bët mëndje më, më e jo besimtar. Në ditën e kiametit, do të shihni ata që kanë triluar gënjeshtra për Allahun me fytyrat në zira. Valë, A nuk është gjehenemi vend për ata që janë me ndimdhenjë? Por Allahu do t'i shpëtoj ata që janë ruajtur me të mirat e bëra, prandaj ata nuk do t'i preke keqja e as nuk do t'i piklohen. Allahu është kryu e si i qdo gjëje, dhe aji është mbi këtyrës i qdo gjeje. Të ti janë qelsat e qijeve e të tokës, Sa për ata që i mohojnë shpalet e Allahut, ata janë të humbur. Thua ju atyre, val, ju po më urderoni që të adhuroj dikë tjetër përveç Allahut, o të paditur? Me të vërtet, të është shpalur ty o Muhammed, si dhe atyre që kanë qenë parateje, nëse i shoqeron Allahut diçka tjetër në adhurim, me siguri që punët e tua do të zhvlerësohen dhe do të jesh ndër të humburit. Pra ndaj, adhuro vetëm Allahun dhe bëhu falenderues. Ata nuk e kanë vlerësuar si që duhet fuqin e Allahut. Në ditën e kjametit, e të ërtoka do të jetë në grushtin e ti, ndërsa qijet do të mbështilen në në të djathën e ti qofti lavdëruar a dhe i lartësuar mbi idhuj që ja shoqërojnë ati në adhurim. Kur do t'i fryhet surit, do të vdesin të gjitha ta që gjenden në qiej dhe në tokë, përveç atyre që do Allahu. Pastaj, do të fryhet për të dytën herë në surë, dhe ata për një herë do të njallën e do të presin. Dhe toka, do të shëndris me dritën e Zotit të vetë, dhe do të vendoset libri i veprave. Pastaj do të silen profetët dhe dëshmitarët, e ata do të gjykohen me drejtësi, e nuk do të bëhet asnjë pa drejtësi. Se cilit do të jepet shpërblimi për atë që ka bërë, sepse aji e di më së miri se qëfar kanë punuar. Jo besimtarët, do të shtyhen grupe grupe në xhehenem dhe kur të arrijnë atje do të hapen dyert e tij dhe rojtarët do t'u thonë atyre a nuk ju kanë ardhur të dërguar midis jush të cilët ju lexonin shpalljen e Zotit tuaj e ju tërhiqnin vërejtjen për takimin e kësaj dite mohuesit do të thonë po është e vërtetë e kështu përmbushet fjala e Allahut për dënimin e mohuesve. Atyre u thuhet: Hyni në portat e xhehenemit ku do të qëndroni gjithmonë. Sa vendi i shëmtuar që është ai për mendje më vëndjt. Ndërsa ata që i janë friksuar Zotit të tyre do të çohen grupe grupe në xhenet. Kur t'i afrohen atij, Dyert e ti do të hapen E rojtarët e ti Do të thonë atyre Shpëtimi qoft mbi ju Ju keni qenë njerëz të mirë, andaj hyni në të dhe qëndroni për gjithmonë. Ata do të thonë: Lavdi Allahut që përmbushi premtimin e vet e na dha në trashëgim xhenetin, ku të vendosemi si të duam sajmë mrekullueshëm është shpërblimi i atyre që kanë punuar drejt. Do t'i shohësh e njëjtë të tubuar rrëzfronit, duke lavdëruar me falenderim zotin e t'yre. Njerëzimi do të gjukohet me drejtësi, dhe të gjithë do të thonë. Falenderimi qoftë për Allahun. Zotin e botëve